Tashmë është konfirmuar plotësisht. Pas kaq shumë viteve. Sa vite janë, zonja Xhuli? Janë për hyrë në vitet 42. Kur më pyesin shoqja amerikane, njerëz atje, sa kohë keni bashkë? Martuar, edhe unë them 40 vjet i bie shkurt. Sa? Me një burr, më thon mua. Me të njëjtin 40. Me një burr. Janë mësuar të jenë shumë burra 40 vjet.